Përshëndetje, ky mesaj është për bashkëqytetarët tanë që kanë ngecur prej ditësh e javësh tani më në pikat ndryshme të kontinentit pas mbylljes kufive nga lufta. Kam marrë jo pak mesaje nga student, nga prindër, nga familjarë të ndarë, nga kufiri mbyllur dhe me Ministrinë për Europën e Punëve të Jashtme dhe ambasadat tona kemi punuar realisht ditë natë, duke kontaktuar dhe duke listuar. Kemi zgjidhur disa raste, si pas mundësive shumë të kuvizuara që kemi pasur, por e dim shumë mirë, jemi plotësisht vetëdijshëm për çfarë stresi dhe çfarë peripecish rriten për ditë, për njerëzit tanë që kanë mbetur rrugëve të Europës. Grupi më i madh është në Itali, 650 persona, në Britaninë e Madhe 114 persona, në Kroaci 341 persona, në Zvicër 77, në Greqi 25, Gjermani 35, Francë 37, Suedi 21, Austri 19, dhe pastaj në njësë vëndesh tjera ka nga 1, 2, deri në 10 a 12 persona. Ju nuk keni nevoj për shpjegime të kësaj situatë të jashtëzakonshme, sepse situata dihet nga i madhë dhe i vogël. Ashtu si kundër, besomni se unë e di fort mirë që fjala durim nuk është fjala më e mirë pritur për dikë që gdhije dhe ngryset me një hall si ky për ditë e ditë tërë. Por durimi është një armë që duhet ta mbushim për ditë me energjinë e rezistencës në këtë luftë botërore. Ndërkohë, duhet të siguroj të gjithëve se unë po bëhem dhe të gjithë ne po bëhemi copash. 14 copash për ditë dhe për natë që të mos lëm asnjë për jush vetëm, as edhe një. Që nga familjet dhe individet që kanë nevojë për ndihmë mediate, ushqimore, shëndetësore, lëvizje e me radhë deri tek ata që nuk kthehen dot në shtëpi se kanë ngjecur në vende të ndryshme të kontinentit. Për hir të vërtetës, shumë prej tyre kërkojnë vetëm të vinë një orën para shtëpi dhe kanë shprehur gatishmërinë të paguajnë udhëtimin. Unë i falenderoj për këtë, sepse shoh ndërkohë plot të tjerë që rrinë mbyllur, por e vrasin kohën brenda mureve duke bërë lloj-lloj komentesh të palëvdushme nëpër rrjetet sociale me qarje për popullin me demek që po vdes për bukë, për ndihmat që po vidhen, me kërkesa absurde deri dhe për mos paguar drita apo me talli dhe fyri për njerëzit në uniform apo punojësit social që po sakrifikojnë duke shkuar dërmderë për të shpërndarë ndihmën. Këto janë të turpshme. Janë të turpshme në një kohë kaq të vështirë, kur duhet durim, mirëkuptim, ngrohim dhe unitet i vërtet si një familje, unitet kombëtar. Ne nuk kemi një shkop magjik. Nuk kemi asnjë shtëpi e pasur në këtë lagje të varfër të Evropës siç është Ballkani, edhe pse me thënë të drejtën, as në shtëpitë më të pasura të kontinentit, nuk është se po shoh bëhet në një mrekulli e veçantë për njerëzit e kapur në këtë zinxhir hallesh befasisht. Unë nuk do të lë kur pa luajtur dhe gjë pa bërë për t'jarë në ndihmë të gjithëve. Kjo është detyra ime dhe kjo është qeveria ime. Por drejtë që e mori, futeni mirë në kokë. Futeni mirë në kokë gjithë që jemi në luftë. Jemi në luftë dhe se cili duhet të shtrëngohet. Qeveria mbahet në kontribute. Me kontribute nga se cili, si pas asaj që i takon, pagesa, detyrime, shë taksash dhe jo me dëshira dhe me dokra rrjetës sociale. Për shembull, ne falem kamat vonesat, i falem se jemi në luftë, për ndryshe kurën e kurës, unë nuk do pranoj logjikën e faljes tyre. Por ama, kjo, kuptoheni, e dopson në shërë, nuk e forcon. Dhe nëse këtë goditje në financët e saj, kompania që ju sjell drita në shtëpi, mund dhe duhet ta mbaj për të lehtësuar të gjithë njerëzit, sidomos ata më në nevojë, mos pagesa e dritave e rrëzon për tokë sistemin tonë elektroenergjetik duke krijuar një efekt shkatrus, zinxhir në akrin e shtetit. Kjo do na e bëjë të pamundur, jo fitoren, po edhe mbarimin e kësaj lufte pa përfunduar të vrasin njëri tjetrin duke rënë në një grop të zezë. Në një grop të zezë për shkak se
nuk ndajmë si duhet atë që i takon shtetit, atë që i takon individit. Pra modra e vlezër, një për gjithë dhe gjithë për një, ose konkretisht shteti për gjithë sa të mundet, se cili për shtetin sa i takon, nuk ka rrugë tjetër. Tani duke u kthyer tek njerëzit që hërmbetur rrugëve jashtë shtetit. Ne do të nisim, dhe ky është një lajm i mirë për ta besoj, ditë dhe hënë fluturimet për t'i sjellë natëve. Nesër do të publikojmë, besoj, kalendarin e misioneve të riadhësimit dhe pikat përkatëse, ku do të bëjmë imbarkimin e personave të listuar tani më. Këto misione do t'i kryejmë pa pagesë. Pa pagesë nga ana individëve dhe unë besoj se i takon lasgushit t'i sjell njerëzit tanë në shtëpi. Air Albania është kompania e flamurit kuqezi. Dhe në këtë hall të madh kombëtar, unë i kam kërkuar kompanisë të marrë përsipër barrën e të qenit shtëpia e shqiptarëve në qiejet e Evropës dhe të mos kërkoj lek për të kryer këto misione humanitare. Dhe jam i lumtur që gatishmëria e kompanisë ka qenë e menjëhershme dhe ndërkohë Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë ka punuar gjatë gjithë kësaj kohë dhe po punon tani për lejet speciale të tyre fëturive të qarte. Shpresoj mi që ky mesazh të përcjellë tek ju edhe një të vërtet thjeshtë, tek ju të gjithë. Unë nuk jap premtime pa u siguruar mirë që do të realizohen dhe ndërkohë që ju ankoheni e ankoheni, ne punojmë e punojmë për ta adresuar gjithë tërsinë e ankesave. Si që bëjmë me çdo ankesë legjitime, ne nuk jemi një shtet i madh, ne nuk jemi asnjë shtet me fuqi të pakufishme, por unë siguroj se për kushtimin e kemi të madh dhe fuqin për të luftuar për Shqipërinë dhe për shqiptarët e kemi të pakufishme. Do luftojmë kështu, për ditë, për natë, deri në fund, duke besuar se ju do të bëni të gjithë luftën tuaj dhe duke shpresuar se do na i bëni halal vuajtjet e kësaj lufte që nuk e solla unë, nuk e sollum ne, po na gjeti të gjithëve bashkë dhe të gjithë bashkë duhet ta bëjmë dhe duhet ta fitojmë në fund fare. Nuk kemi rrugë tjetër.